Amnistia fiskale dhe penale për pasuritë pa deklaruara të shqiptarëve brenda dhe jashtë vendit ishte kryefjala e kryeministrit Edi Rama sot në foltoren e kuvendit. Amnistia dha kreu i qeverisë do të miratohet shumë shpejt me 84 vota në parlament dhe vijoja i mëtej nuk do të ketë shans ta kthej njëri për arsye politike. Të gjithë skeptikët ai paralajmëroi se amnistia nuk është shaka, por theksoi se deklarimi do të ketë një taks që do të jetë shumë e favorshme. Amnistia e përgjithshme fiskale dhe penale, që shpresoj do të ketë mbështetjen e plotë të parlamentit pa dallim ngjyrash edhe përkatësish partiake, është një domosdoshmëri për t'u dhënë të gjithë shqiptarëve që prej 30 vjetësh kanë punuar dhe jetuar me punë ndershme në emigracion apo në vendin tonë, të gjitha kategorive mundësin që të formalizojnë të ardhurat e tyre nga puna, duke formalizuar të gjitha të ardhurat që nuk i kanë deklaruar për 1001 arsye dhe duke i futur paratë e tyre në bankat e vendit. Ashtu, sikundër edhe formalizimin e të gjitha aseteve të tyre. Dim shumë mirë që në këtë vend ka shumë asete të pa formalizuara ose asete që nuk janë në emrin e të vërtetëve. Të vërtetët do kenë mundësinë që të shfaqen dhe të formalizojnë asetet të tyre, në qoftë se nuk duan që pas përfundimit të amnistisë asetet të tyre të jenë objekt i ligjit për asetet kriminale. Do trajtohen njësoj si asetet kriminale. Nuk është e mundur më që vendi të mbajë në kurriz peshën 30 vjeçare të pasurive kriminale. Këtë çështje ne e kemi adresuar dhe në këtë front kemi filluar një betejë që do ta çojmë deri në fund. Për fat mirë, institucionet e reja drejtësisë që kanë hyrë në këtë proces dhe posaçërisht SPAK-u janë vënë në lëvizje të plotë dhe po provojnë dita ditës se janë drejtimin e dur. Të gjitha dosjet me kërkesa për sekuestrim po trajtohen nga SPAK-u dhe vendimet e para të gjykatës speciale janë shumë inkurajuese, që askush nuk do të shpëtojë nga rrjeta e OFL-s dhe e drejtësisë lidhur me asetet e vëna me krim, por natyrshëm kjo ka krijuar një pasiguri e cila nuk ka bazë, sepse OFL-ja nuk ka subjekt të veprimtarisë vetë askënd tjetër përveç atyre që kanë kryer krimet e parashikuar në ligj, por ama duke e ditur të gjithë. Amnistia besoi se do të ketë mbështetjen e parlamentit si një domosdoshmëri për t'u dhënë të gjithë shqiptarëve që kanë punuar dhe jetuar në emigracion apo në vendin ton, mundësinë që të formalizojnë të ardhurat e tyre nga puna, duke formalizuar ato që nuk i kanë deklaruar duke i futur në bankat e vendit. Ata që janë shqetësuar se kanë para të fituara nga puna në xez, se kanë asete të pa deklaruara, janë vënë në një lloj pasigurie. Për të adresuar këtë pasiguri dhe për të njohur të drejtën e formalizimit të gjitha atyre që vinë nga djersa e punës ndershme, të gjithë emigrantëve shqiptarë që kur kanë shkuar dhe kanë kaluar për herë të parë ufirin e botës, nuk i ka pritur njëri me krah hapur, por kanë bërë gjithë farë punësh dhe kanë kursyer për të mbajtur veten dhe familjet e tyre. Këto janë kursime të ndershme për cilat ne do të hapim rrugën e futjes në përbanka. Kryeministri sqaroi se nga amnistia do të ketë disa kategori që do të përjashtohen: paratë e krimit, gjyqtarëve, prokurorëve, drejtuesve të lartë të shtetit dhe rrethit të tyre që janë subjekti deklarimit të pasurisë nuk mund t'i legalizojnë nëse vinë nga veprimtaria e paligjshme, tha Rama. Sigurisht që nga amnistia e përgjithshme fiskale do të përjashtohen kategorikisht të gjithë ata që i kanë të ardhurat
e tyre nga krimi dhe sigurisht që amnistia e përgjithshme do të jetë fiskale dhe penale. Dhe do të votohet këtu me 84 vota që nuk do ketë shans që të vijë njëri dhe ta kthejë mbrapsh për arsye politike, por të gjithë ata që paratë e tyre i kanë nga krimi janë të paamnistueshëm. Ashtu si kundër janë të paamnistueshme të ardhurat e politikanëve dhe të rrethit tyre familjar, të gjykatësve, të prokurorëve dhe të rrethit tyre familjar, të punonjësve të policisë dhe të rrethit tyre familjar, si edhe të gjithë atyre drejtuesve të shtetit që janë subjekti deklarimit pasurive. Për këtë kategori nuk ka amnisti. Në fund të fjalës së tij, shefi i shumicës kërkoi që kjo nisë të mbështetet nga e gjithë politika, pasi nuk po bëhet për interes vetjak.